Brenda 2 javëve, Ministria e Ekonomisë dhe ajo e Transporteve do të deklarojnë zyrtarisht heqjen e ekskluzivitetit të fluturimeve nga aeroporti i Rinasit, pas diskutimeve me koncesionarin. Deklaratën e bëri Ministri i Ekonomisë Arben Ahmetaj gjatë emisionit 5 pyetjet nga Paparamo. Kjo gjë sipas tij do t'i hap rrugë ndërtimeve të aeroporteve të reja në të gjithë vendin. Përveç Kuksit që tashmë është projekt, janë 4 kompani që kanë shfaqur interes për hapjen e aeroporteve në jug të vendit. Së bashku me ministrin Arginasto, besoj në krye të 2 javëve do deklarojmë zyrtarisht që kemi rënë dakord me koncesionarin për heqjen e ekskluzivitetit të fluturimeve ndërkombëtare. Dhe më njëherë pas kësaj mund të fillojmë me Kuksin, them me kënaqësi që ka dhe kërkesa për aeroportet e jugut. Pra, i ka munguar kjo pjesë infrastrukturës turistike, janë të paktën 4 kompani të ndryshme që kanë shprehur interes për aeroport qoftë në Vlorë, qoftë në Sarandë. Kjo është njëra anë që ju ka ofruar koncesionari i Rinasit, po nga ana tjetër çfarë mori? Që heq dorë nga ekskluziviteti? Është çështje negociate, teknike përfundimtare, por sigurisht kur merr një gjë do japësh një gjë. Dhe puna është që ajo që merr të jetë o e barabartë o shumë më shumë se ajo që jep, ti heqësh ekskluzivitetin. Një koncesionari i cili në të drejtën e vet ligjore, por jo logjike më, nuk është pak. Dhe ka qenë shumë e vështirë, më duhet të them. Ahmeta i dha përgjigje dhe për normën e ulët të interesit dhe kreditimin e ulët për bizneset. Kreditimi i ekonomisë është një nga sfidat tona. Nuk është detyrë e qeverisë drejt për së drejti, por është një detyrë e qeverisë indirekt për të krijuar ambientin e përshtatshëm për kreditim. Kredia për biznesin është rritur 2.2%. Shumë modeste. Kjo ekonomi në 2 vite po rritet me 2% e sipër. Unë jam i bindur që si vjet 2015 do mbyllet midis 2.7-3-shit pa kreditim të mjaftueshëm. Që do të thotë që ekonomia ka filluar të bëj korrektimet e veta në strukturën e vet. Ministri shtoi se Shqipëria tashmë ka dalë nga kriza ekonomike dhe nuk është e varur më nga importet. Ahmetaj deklaroi se qeveria vazhdon të ketë marrëdhënie korrekte me Fondin Monetar Ndërkombëtar, me të cilin ka një marrëveshje 3-vjeçare. Ai shtoi se FMN do të largohet pas përfundimit të afatit.